Në çdo kishë të botës këndohet, Virgjëresha lindi sot të përmbiqenshëm fjalë, edhe dheu i blaton të paafruarit të shpellën, engjëjt me barind po lavdërojnë, magët pra, bashkë me yllin po udhëtojnë, se për ne ka lindur Krishti si djalë foshnjë, i përjetshmi Zot. Besimtarët katolik e ortodoks festojnë sot Krishtlindjen, ditën e shënuar të lindjes së Jezu Krishtit, e cila kremtohet në gjithë botën. Në Shqipëri kjo ditë u festua pas viteve 90, kur u lejua besimi fetar i ndaluar nga diktatura. Darka e Krishtlindjeve paraprihet nga një ditë agjërimi, gjatë së cilës përgatiten ushqimet që do të serviren në mbrëmjen e festës. Në shërbesat që i paraprin Krishtlindjes, lexohen pjesët e dhjatës së vjetër rreth lindjes së Krishtit. Festa e Krishtlindjes quhet dhe lindja në mish e Zotit dhe Perëndis dhe shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Festa e Krishtlindjes është kremtimi i shpëtimit të botës nëpërmjet birit të Perëndis, i cili u bë njeri për ne, që me anën e tij ne të mund të bëhemi hyjnor, bijë të Perëndis atë, me anë të banimit ndër ne të Shpirtit të Shenjtë.